Në epokën e spionazhit elektronik, jeta e një agjenti sekret s'ka qenë kurrë më e lehtë. Në të ardhmen e afërt, spionët mund të jenë të aftë të shkëmbejnë informacione vetëm me një shtrëngim të dorës. Kompania NTT, giganti japonez i telekomunikacionit, po ndërton një pajisje që përdor trupin e njeriut si një lidhje mes dy pajisjeve të vendosura në pëllëmbët e duarve, që ndryshe quhen pilot. Me pak fjalë, njeriu mund të bëhet një internet i gjallë dhe që merr frymë. Duke përdorur aftësitë përcjellëse të lëkurës njerëzore, mund të transferohen sasi të mëdha të dhënash, deri në 100 megabit për sekond. Dy njerëz të pajisur me pilot mund të shkëmbejnë informacion pa e marrë vesh askush. Duhet vetëm një shtrëngim dore. Në anën tjetër të botës, kjo detektive po përpiqet të zbulojë sekretet e të vdekurve. Njëuni me detektiven telepatike Pam Coronado. Nisja të shija ëndra për krimet. Sa më shumë përpiqesha të injoroja ëndrat, aq më shumë shtoheshin ato. Kjo ndodhi 8 vjet më parë, që atëre Pam i ka punuar me policinë dhe me FBI në më shumë se 80 çështje. Në vitin 2003, oficeri i policisë së Saint Mary's, Robert Maloney, foli me Pamin për zhdukjen e 19-vjeçarit Travis Pittman. Unë i kërkova të më sillte disa foto dhe sende personale të Travisit, në mënyrë që të kisha diçka për të punuar. Pamin ndjeu që Travis i ishte vrarë dhe e pa gjithashtu edhe vendodhjen. Pash një sipërfaqe të madhe uji. Ju thash se ekzistonte një rrugë e pashtruar që të shpinte te kjo sipërfaqe uji. Gjithashtu thash se në të djathtë do të ishte një liman varkash. Pami pa edhe një fytyrë. Individi që ajo përshkroi ishte një prej të dyshuarve. 6 muaj më vonë, një informator i policisë konfirmoi se Travis ishte vrarë diku pranë lumit Nassau. Vendi ishte identik me përshkrimin e Pamit. Për Debin, maman e Travisit, kjo ishte një provë fuqive të Pamit. Ajo përshkroi një vend në të cilin nuk kishte qenë kurrë, ndërsa ne kishim qenë shpesh vitet e fundit. Fëmijët luanin aty. Ne kemi notuar në ato ujë. Njerëzit që Pami thot se janë të përfshirë në krim, janë njerëzit me të cilët shoqëroi Travisi. Nuk mund të shpjegoj fuqitë që ka Pami. Lumi është 800 metra i gjerë dhe ka rryma shumë të forta. Menduam se e humbëm njërin prej zhytësve. A i përfundoi disa qindra metra poshtë rrjedhës së lumit pasi e troqi rryma me vete. Kërkimet e palombarëve nuk kanë dhënë asnjë rezultat, ndërkohë që qenë të policisë kanë konfirmuar ekzistencën e një trupi diku aty pranë. Ndonjëherë kam shpresë. Por herë të tjera, kur vi këtu dhe e shoh lumin, ai duket shumë i madh dhe mbytës. Oficer Maloney është i bindur se trupi i Travisit gjendet aty dhe në kohën e filmimit ai po priste pajisjet e specializuara për të vazhduar kërkimin. Ndërsa Pamit, çështja numër 85, po i shkakton shumë net pa gjumë. Çdo detektiv, dhe për këtë flas nga eksperjenca personale, ka një çështje që nuk e lën të flej natën. Nuk ndryshoj nga të tjerët. A do të përkase ardhmja ekskluzivisht femrave? A do të bëhen burra të padobishëm? Në Universitetin e Bujqësisë në Tokyo, shkencëtarët kanë zbuluar një sekret biologjik që hedh dritë mbi ngjizjen pa mëkat të Biblës. Ata kanë arritur të pamundurën. Shkencëtarët kanë krijuar gjitarin e parë që është krijuar vetëm me vezoret e femrës. Njihuni me kagujen, rezultatin e lindjes së parë të virgjër në botë. Miu i mrekullive lindi në vitin 2003 dhe është vajza e dy prindërve femra. Shkencëtari kryesor përgjegjës për këtë projekt i jashtëzakonshëm është doktor Tomohiro Kono. Vetëm gjitarët kanë nevojë për spermën dhe verozën për të riprodhuar. Pse ndodh kështu? Disa insekte, disa bim, disa zvarranik, madje edhe gjelet e detit mund të riprodhojnë pa plenimin e mashkullit.
Por Kaguya është gjitari i parë që ka lindur në këtë mënyrë. Mundësitë e lindjes së Kaguyës ishin shumë të ulta. Mendoj se ishin rreth 2 deri në 3%. U deshën 10 vjet kërkime për të sjellë Kaguyën në jetë dhe kjo u arrit me pak hile tek ADN-ja. Njëra prej vezoreve të miut u modifikua gjenetikisht në mënyrë që vezorja tjetër ta njihte si spermë. Doktor Kono mendon se në të ardhmen zbulimi i tij do të përdoret në biogjenetik, në riprodhimin mjekësor, por edhe në bujqësi. Në fakt, lindje e virgjëre radhës mund të përfundojë në sanduiçin tuaj. Në New York, një tjetër njeri ka bërë kërkime mbi sekretet e jetës. Profesor John Trinkaus është një ekspert mbi sjelljen njerëzore. Dhe i beson se qytetërimi nuk është më ai që ka qenë. Duket sikur morali, etika dhe të tjera veçorisi si këto po psojnë ulje. Duket sikur po degenerojnë. Profesori ka shkruar mbi 90 esej që i përgjigjen pyetjeve të mëdha të jetës. Për shembull, pse 90% e njerëzve nuk përdorin kapse në supermarket? Pse njerëzit i mbajnë kapelet e bejsbollit mbrapsht? Pse 50% e njerëzve nuk i pëlqejnë lakrat e Bruxellit? Ky është një koment i vogël dhe i trishtuar mbi atë që po ndodh në shoqërinë tonë. Hetimi më i fundit i profesorit studion frikën e bledhjeve në supermarket. Çfarë bëjnë njerëzit nëse gjejnë mbeturina në karrocën e tyre? Shumica e njerëzve duan një karrocë të pastër dhe të bukur kur vinë këtu. Profesori zbuloi se 26% e blerësve i hodhen mbeturinat mbi dysheme. Mund t'i hedhësh mbeturinat në tokë, por shumica e njerëzve nuk e bëjnë këtë. Ata mendojnë se ky është territori i tyre. Nga 500 blerës, 69% e tyre i hodhen mbeturinat në një karrocë tjetër. Ti hedhësh mbeturinat e kosh i blerave kërkon punë, dhe ne nuk na pëlqen puna, prandaj thjesht i heqim qafe mbeturinat. Vetëm 5% e blerësve i hodhen mbeturinat në koshin e blerave. Por çdo të thotë kjo? Është mjaft e thjeshtë. Kjo nuk është puna ime, nuk kam ardhur këtu për të pastruar karrocat, por për të bler. Pastrimi është puna e dikujt tjetër. Projekti i radhës është studimi i reagimit të prindërve kur fëmijët e tyre ulen në prehrin e babagjyshit të vitit të ri. Por profesori i çmendur nuk do t'ja di nëse njerëzit nuk e marrin seriozisht. Ky studim do t'i bëj njerëzit të qeshin. Besoj se në këtë botë nuk qeshim sa duhet, askush nuk qesh më. Kërkimet nuk duhet të jenë të gjitha serioze. Pas pushimit do të ndiqni. Shpata që disa shkencëtar mendojnë se është Excaliburi i mbretit Artur. Hunda që e mban NASA në orbit dhe njeriu që zbuloi sekretin e kalamarit gjigant. Mos e provoni këtë në shtëpi. George Aldrich, një prej sekreteve të NASA-s që është ruajtur më mirë. Ai ka kryer 782 misione të suksesshme. Arma e tij sekrete është hunda e tij. George është kryetekniku i NASA-s në Qendrën Amerikane të Testimeve White Sands në New Mexico. Ai është një prej anëtarëve të ekipit që nuasin gjithçka që futet në anijen kozmike amerikane të drejtuar nga njeriu. It's kind of like the medieval. Është pothuajse si në mesjet, kur ekzistonin shërbëtorë që provonin ushqimin dhe verën për mbretin. Siç thotë edhe vet Gjorgji, nëse në programin hapësinor mban erë diçka, ai do ta gjejë. Ne kemi krijuar sende plastike, lloje shkume, tela, madje edhe kafshë të vogla që astronautët i marrin me vete. Pamja nga atje lart nuk është as pak si pamja në tokë, por kështu mund të jetë edhe aroma. Anijet kozmike udhëtojnë përmes një cikli të plot ditë-natë çdo 90 minuta. Çdo agim i ri sjell nxehje të shpejtë, gjë që forcon erën.
Kur parkon makinën në dëbor, nuk do ta ndjesh shumë aromën, por nëse e parkon në diell, nxehtësia do ta bëjë aromën më të fortë. Aroma mund të ketë koston e saj. Në vitin 1976, një mision hapsinor rus u anulua për shkak të erës së keqe. Sekreti i superhundës së Gjorgjit është shkenca dhe jo masa e saj. Para çdo misioni nohatës, Gjorgji i bën nxehtje hundës, duke e nohatur aroma në ujë të qionizuar. Testi 10 shisheve i ruan ndjeshmërinë hundës tënde. Tre nga këto lëngje nuk kanë asnjëherë, ndërsa 7 prej tyre kanë një aromë që mezi dallohet. Aty janë 7 aromat bazë, pikërisht aroma e myshkut, e mentes, e luleve, e eterit, e kamfurit, e athët dhe e qelbur. Gjorgji e ka bërë këtë test me qindra herë dhe pothuajse gjithmonë i gjen të 10-ta. Para se Gjorgji të nuhas diçka, kampionët analizohen për përmbajtje helmesh. Gjorgji nuhat vetëm një herë, nëse e di që s'do të helmohet. Helmet nuk ka